Ministra e Turizmit dhe Mjedisit Mirela Kumbaro ka zhvilluar një takim edhe me operatorët turistik në Pogradec. Në fjalën e saj, ministra bëri me dije se gjatë takimit të fundit që patën në Maqedoninë e Veriut, është arritur dakordësimi i një marrëveshje me dy qeverive, falë së cilës do të bëhet e mundur lëvizja e lirë e mjeteve lundruese në liçenin e Ohrit. Kjo gjë, sipas Kumbaros, pritet të rritë edhe më shumë numrin e turistëve të huaj që do të zgjedhin të vizitojnë Pogradecin. Pogradeci përgjithsisht është një destinacion për turizmin vendas. Ndërkohë që ka gjithë potencialin për të qenë një destinacion shumë interesant edhe për turizmin e huaj. Kjo vjen edhe nga një lloj tradite, sepse shpesh destinacionet turistike janë pjesë e një kulture të trashëguar apo edhe e ndryshimit të mentaliteteve përmes projekteve të reja. Dhe përveç lajmit të mirë të marrëveshjes së nënshkruar dje midis dy qeverive për lëvizjen e lirë të operatorëve turistik nga një bregi në tjetrin, pra nga Ohri në Pogradec, që do të sjellë një prurje shumë interesante të turizmit të huaj që frekuenton Ohrin. Mos harojmë, Ohri është një destinacion prej dekadash turistik, prej më shumë se 60 vjetësh dhe ka krijuar traditën e turizmit të huaj. Duke pasur parasysh që kanë edhe një aeroport që pret rreth 150.000 vizitorë të huaj. Me hapjen e këtij trafiku po e quaj kështu këtij qarkullimi, kemi një mundësi shumë të mirë që ta tërheqim drejt Pogradecit, po edhe më shumë se sa Pogradecit, drejt qarkut Korçës. Operatorët turistik kanë kërkuar nga ministria që të mundësohet licencimi dhe kolaudimi i mjeteve lundruese për qëllime turistike në Pogradec, pasi ky proces që kryhet në Durrës ka bërë që askush të mos ketë interes për të aplikuar turizmin ujor. I bukur është liçeni dhe këtë kemi atraksionin më të madh turistik, po e kemi më të pashkëlqyer nga gjithë të tjerë. Sepse është gjuna që ta shikosh liçenin në këtë kosht pas një mjet. Çfarë do të thotë me këtë? Ti i pse për shembull edhe në marrëveshjen që është bërë me Maqedoninë e Veriut, të shikoheshi që ti plosh një kapiteneria ose moli porti që është aty të ketë edhe kompetenca për shembull edhe të me një të deleguar, nuk e di nga Durrësia që të çertifikimit të mjeteve, të çështjes së kontrollit të mjeteve, mos i shpinë mjetet e kundrimit dhe në Durrës për të para të kolaudimin, është domethënë delegimi kompetencave të kapitenerisë së Durrësit edhe tek në vendet liçenore, domethënë do ishte një lehtësi të vogël, sepse kjo e bën të varfër liçenin edhe në aspektin lundrues. Nuk ka mjete, nuk un për shembull për një mjetin tim duhet të lej ditën, duhet të shkoj në Durrës të bëj certifikimin atë ose kolaudimin e mjetit. Në këtë dëgjesë u diskutua edhe për paketa katërsinore me aktivitete, si dhe një rishikim i ligjit për zonat e mbrojtura, i cili u jep mundësi investimi, por në afat kohor qeraje shumë të shkurtër, vetëm 5 vjeçar.